Është i njohur si emër dhe punon në 7 ditë të javës. Është laboratori Olive. Ju mirëpret çdo ditë nga ora 7 deri ora 20. Në Olive kryen të gjitha llojet e analizave të gjakut përmes aparaturave më moderne dhe stafit më profesional. Jemi në laboratorin më modern në Kosovë. Ky është laboratori Olive. Beso në më të mirët. Olive. Let your dream take flight. Universum po vjen me shumë programe të reja. Infermieri, fizioterapi, estetik dhe higjien dentare, dizajn grafik, dizajn mode, gazetari digitale, siguri kibernetike, shkenca kompjuterike, biznes dhe menajment, juridik, shkenca politike, gju angleze, gju gjermane. Apliko online për studime. Universum, universi mundësive. Miste televizionit Dugazini dhe gazetes Infokus. Kësaj radhe kemi ardhë në konakun e një artisti, një skulptori, punimet e të cilit gjenden në shumë vendet të ndryshme të botës, ku edhe ka marrë çmime të ndryshme. Jemi në konakun e skulptorit Butrint Morina. Butrint, faleminderit që na pranuat në konak dhe i hapët dyrët e konakut për ne dhe shikuesit tonë. Faleminderit mirë se keni ardhë në galerinë time, që të flasim pak për punën dhe karrierën time dhe tanishme. Kishim fillu me fillet e tua. Keni fillu si fëmijë merrni me skulpturën. A na tregon pak se si kanë qenë fillet e tua? Kur e ndjet për herë të parë se do t'i jepni skulpturës? Kam fillu me mendu pak ma seriosisht për skulpturën, ka qenë nështëta përfundimi i shkollës fillore dhe fillimi i shkollës mesme, aty diku. Por përvoja të para me skulpturën, ose ma detajisht me glendjen e drurit dhe të gurit, i kam njës shumë ma herët dhe të ja gjatë luftës, kur unë isha si 10 vjeqarë, edhe në atë periudhë të randë ku nuk kishim shumë mundësi me lujtë, me shoqëni ose me zhvillu një jetë normale. Në malet e Aqareves, ku ishëm të ngujum me popullat, atje babi ma dha një brisk, edhe kjo ka qenë loja mjeti me cilin fillova me u argëtu një farë mënyre duke gdhen, duke formësu miniatura ose gjanat ndryshme ndru. Dhe aty i keni fillet e para, kur jo dhatë forma drojnjve që gjendëshin aty ishin vetë të mjetë. Po, si fmi kam fillu me gdhend format ndryshme ndru, dhe kjo ka qenë momentet e para ku më kam fillu me gdhend, mi thonë form një materje. Dhe normal që kjo më kalon, a i fillim ashtu, më kalon brejsa tjashtë zakonshme dhe nuk i janë ndas njëherë gdhendjes. Pastaj përfundoj lufta, një u këthym, filloj shkolla, vazhdu me jetën normale dhe si që tashtë dhe maherët, aty diku ka përfundimi i klasës 8, fillimi i shkollës mesme. Unë veq e pash që jam i talentum pak edhe doja shumë gdhendje edhe kam fillu më marrë pak ma seriosisht me skulpturën. Naturisht që pas shkollës e mesme ju keni regjistruar fakultetin. A në tregon pak se cili është edukimi juaj në Lëmin përkatëse? Si jeni regjistruar në fakultetin e arteve? Pasi isha i talentum në gdhendje në skulpturë,
Pasi kisha punu, kisha bo një farë përvoje kështu si autodidakt, unë vendosa që të vazhdoj studimet në Universitetin e Prishtinës, në Fakultetin e Artit, ndjekjen e skulpturës, dhe kur shkova atje, unë veç kisha kriju skulpturat e mija si pas mënyrës time, dhe atje normal ju në nështrova një testi i provimit pranus, dhe po njëtën kohë dhe i prezentova krejt pun që kisha bo dhe atëherë, dhe normal që në pranit profesorve u vlerësova pozitivisht me njëherë dhe u bona pjesë si studenti i Fakultetit Artit, ku pastaj përfundova studimet për skulpturë në Fakultetin Artit në Ligën e Skulpturës në Universitetin e Prishtinës. Para se të flasim për punët tuaj, për sukseset tuaj të para, kisha dashur të flasim pak për një punë paraprake që e keni bërë, që si që e thate dhe jo si autodidakt. Keni bërë unaza prej guri, keni bërë zinxhir prej guri. Cili është motivi edhe ato patën bërë buj në rrethin shoqëror tuaj? Po, gjatë shkollës mesme, si adoleshent atëherë, u këta fillu me punu bijuteri, varse, unaza, qafore, gjona miniaturat ndryshme prej guri. Aty pa ta fillu edhe me fitu ka pak tarna për kësa i pune. Edhe normal ka qenë mjaft sfiduse, sepse me punu miniaturat i duesh me njoft mirë materialin. Edhe kjo periudh më ka dhonë mundësin që une materialin e gurit, sidomos llojet e ndryshmet të gurit, me i njoftë shumë mirë, sepse në momentin që ti krijon një miniatur, ki punë me materjen, me llojin e materialit, dhe kjo më ka ndihmu shumë që me e kuptu shumë mirë qysh me e trajtu materialet e ndryshme, sepse dhe guri ka llojet ndryshme, që cilat më kanë ndihmu shumë teknikisht me qeni përgaditun për kryimin e vepravmat më laja, mësa nej. Përstaj vim të puna juaj e parë në aspektin profesional të sukseset e tuaja të parat. Cili ka qenë puna e parë, suksesi i parë i juaj në karrierë? Po, sukses e konsideroj edhe paraqitjen time në Akademinë e Artëve në Prishtinë, ku kam qenë një prej studentëve të rallë që ka punu në materialit gurit, dhe atje kam prezentu disa punë cilat nuk ishin trajtu në atë mënyrë dhe atëherë në Fakultetin e Artit. Edhe ky ka qenë një sukses për mu, po ashtu, pasi përfundum studimet, në fillimet e, se momenti kur përfundon studimet është një moment shumë i vështirë, sepse aty ti e i lirë edhe duhet me vazhdu rrugën vetë. Edhe kjo është një moment kritik për shumë student, artist, ose gjithdo lemijet cilët përfundojnë studimet. Dhe unë me njëherë vazhdova me kërku dhe me qenë aktiv në profesion, kemi fillu fillimisht me një festival të skulpturës në Akull, i cili organizohi për herë të parë në Prizren, edhe aty për herë të parë me një grup kolegesh e provu me punën në grup, ku se cili realizante, edhe atë farë ndjenjen ku ti punën në prani të publikut. Dhe kjo ishte shumë sfiduse. Sfiduse edhe më lam bresa tjash zakonshme, sepse me punu para publikut është një ndjenjë krejt tjetër, sepse ki mundësi ti profesionalizmin tanë me të regu direkt dhe publiku me pa direkt qyshti për realizën në diqka. Kjo është shumë e rëndësishme. Edhe kjo më bani me kuptu që puna në grup edhe para publikut është diqka që mund më pëlqenë dhe po du me vazhdu. Edhe duke vazhdu kështu, njësa me për cilë aktivitetet ndryshme ku punohet në grup. Dhe këto janë simpoziumet e skulpturës, jo në Kosovë, sepse përveç këti festivalit të skulpturës në Akull që pat fillu atëherë, nuk ka pas në i organizim ku artist mbledhen, skulptarët mbledhen dhe punojnë së bashku. A ka tash një aktivitet tjilë në Kosovë? Jo, akoma nuk ka një simpozim të skulpturës. Do të vetë një mundësi për artistet, për skulpturët, dhe të rast është jashtë? Është jashtë Kosovës. Dhe unë pata fillu aktivitetet ndërkomtare,
Edhe e kisha shembull një skulptor nga Shqipëria, sepse e shihja përmes rrjeteve sociale, që po merr pjesë në simpoziume të ndryshme, ku një moment vendosa dhon me apliku me një konkurs, një thirrje për pjesëmarrje në simpozium. Edhe po ta fotin që të jem simpozium ka qenë në vitin 2013, simpoziumi skulpturës në Izmir të Turqisë. Ishte një prej simpoziumeve shumë të rëndësishme të kohës, për cilin unë nuk e dija për nivelin e simpoziumit, sepse isha në fillet... Po thjesht po provonit fillimisht. Po ta fatin që të jem i përzgjedhur nga një juri në mesin e mbi 400 projekteve konkuruse, me një projekt cilin e kisha realizu gjatë studimeve. Edhe kjo tregonte që puna ime gjatë studimeve ishte cilësore nivelit të mirë. Pastaj në Izmir ju keni marrë çmim nëse zgaboj? Çmim ishte vetë pjesëmarrja, për zgjedhja me qenë në mesin e 8 skulptorëve nga vende të ndryshme të botës, të cilët secili realizonte punën e vet. Dhe këto punë janë vendosë në vijën bregdetare të qytetit të Izmirit, sepse Izmir është një qytet shumë i bukur, me një vit gjatë bregdetare, me hapësira shumë të bukura publike, të cilët qyteti ka vendosë që ti pasurojë edhe me vepra artistike, përmes simpoziumit të skulpturës, po edhe ngjarjeve tjera që zhvillojnë si qytet. Atje kam realizu një punë, të cilën e kam quajtur Drejt lumturisë, është një kompozicion i disa figurave të cilat shprehin një moment lumturie të gjithë duke vrapus bashku. Edhe tema ka qenë për lumturinë. Pas Izmirit, pastaj keni një pjesëmarrje tuaj në Gaziantep? Po, simpoziumi i parë ishte përvoja e parë dhe entuziazmi i parë. Pastaj vazhdova me shumë vullnet me punu shumë në krijimtari dhe normal me ndjek edhe aktivitete tjera. Dhe një simpozium tjetër, një thirrje tjetër, ishte ai i skulpturës në Gaziantep që organizoi për herë të parë atje në oborrin e universitetit të qytetit Gaziantepit, një qytet shumë i veçantë në lindje të Turqisë, me një kulturë të veçantë. Po ta fatin që atje të përzgjedhëm nga po ashtu një juri ndërkombëtare dhe shkova bashkë me një grup artistësh nga vendet ndryshme të botës ku realizova një skulpturë e cila tash ndodhet në oborrin e Universitetit të Gaziantepit. Sa jo bën të lumtur, sa jo bën të ndiheni i realizuar fakti që skulpturat tuaja janë gjithandej botës, po kjo është edhe qëllimi i secilit skulptor, besoj që veprat, krijimet e veta ti vendos në hapësira publike, edhe sidomos kur është mundësia në vendet ndryshme të botës. Kjo është plotësim si artist. Faleminderit për sukseset tuaja në arenën ndërkombëtare. Kemi edhe shumë suksese tjera për të diskutuar, peripeci me të cilat jeni ballafaçuar, por paraprakisht, dhe doja t'ju pyesja se sa është e vështirë t'i jesh artist në Kosovë, në kushtet që i ofronë në Kosovë? Unë do të doja që nuk është e vështirë, vetëm në Kosovë nuk është e vështirë, si të them, në gjithë botën është e vështirë me qenë artist, vetë fakti që ti donë me umarë me krijim të ri, do të që do të përballesh me sakrifica të ndryshme, sepse jo gjithmonë krijimtaria cilë dhe tarna. Duhet me sakrifiku shumë gjana tjera për me umar me krijimtari artistike, sidomos me skulpturën bashkohore cilës unë jam qasë, sepse sidomos në Kosovë edhe nivelli i vetdijes shoqërore edhe tregu i varfër e banë shumë madhë vështirë për artistet, por që sot për artistet ekzistojnë mundësi shumë të mëdha në për rjetet sociale, sidomos dhe promovimin që mund është se cili artist personalisht me bo përmes rjetet sociale në krejt botën. Kështë që është e mundshme sot si artist me jetu në Kosovë, me kriju këtu, po me shqit punën jashtë që thandej në përbot. Kështë që unë shoh që është shumë rëndësishme si artist me punu,
mos më ndalë asë njëherë, edhe mos më mendu për sukseset. Sepse puna jote do të cilë në të ardhmen pa tjetër që do të cilë sukseset. Që unë e si qëllim e kam me u angazhu sa ma shumë në krijim të ari, me punu dhe mundohem mos me mendu shumë për suksese, sepse nëse ti pret shumë suksese dhe ato vënohen ose edhe nuk vinë, dhe zhgënjesh dhe pas ta i len krejt, kështu që... pas Gaziantepit, pas ta i vjen Irani, Teherani. Po, fillimisht kisha dasht si e siguruat vizën për në Teheran? Këtë isha atëherë i befasum, sepse Irani nuk e një Kosovën, po që e lejon udhëtimin e qytetarit Kosovës me pasaport Kosovës në shtetin e Iranit, po të afatin që prapë të jem pjesë e një simpoziumi shumë të rëndësishëm ndërkombëtar. Simpoziumi i skulpturës në Teheran ka qenë një prej simpoziume më të rëndësishme ndërkombëtare vite më parë, sepse tash puna pandemisë nuk e di çka ka ndodhur, është ndërprej. Por në atë kohë ka qenë një simpozium me renome. Edhe isha pjesëmarrës po ashtu, duke ju nënshtu gjithmonë një konkurs i pranimi, i përzgjedhur në mesin e shumë artistëve ndërkombëtar të nivelit të mirë dhe shkova atje, realizova punën time. Mesin e sa artistëve ishin? Ishin 19 skulptar, ishin gjysma kanë realizu punët e tyre në metal dhe gjysma në travertin, një lloj mërmeri. Edhe për punën e vizave, unë njoftova nga organizatorë që nuk është problem dhe unë veç jam nisë me pasaport Kosovës drejt Tehranit dhe vizën e ka marrë atje në aeroport. Pa problem bile, gjatë rrugës në aeroplan u takova me një skulptor gjerman dhe kur unë ndalëm atë të vizat, Gjermani u desh t'i pagun të 90 euro për t'a marrë vizën, kurse unë si Kosovar vetëm 20. Në këtë rast ishte i privilegjuar. Por pastaj Irani si shtetë është një sistem tjetër, mjaftë interesant, me një kulturë t'jashtëzakonshme, shumë mikpritës, njerë shumë mikpritës, por me atë sistemin e tyre fetarë, ku femrat ishin detyruara të mbulohen, rrjetet sociale ishin të blokuara, dhe një botë krejt tjetër me shumë kufizime, me shumë interesantë si vend. Në Teheran, a keni ndo një skulpturë që është vendosur aty? Po, atje kam realizu një projekt në gjatë simpoziumit skulpturës atje, dhe këj projekt quhej Përpjekjet e para. Është një formë abstrakte, e cila një farë mënyrë të regon përpjekjet e para të një fëmije për të lëvizë në momentin kur fillon me shku zhagë. Edhe nështë edhe tema, po edhe forma, mënyra e shprejes për mes formës ka qenë interesant, edhe për këtë arsye ata kanë dashur me pas atje, që tash është i vendosur në një hapësirë publike, po nuk e di sakt ku në qytetin e Tehranit, sepse punimet janë instalu në basi që ka përfundu simpoziumi. Pastaj merri pjesë edhe dy herë të tjera në konkurse simpoziumit të ndryshme në Turqi, po, pas Tehranit. Po isha po ashtu në simpoziumin e skulpturës në Bursa të Turqisë, dhe në Biga, po ashtë një qytet tjetër. Në Bursa kam realizu një projekt interesant. Atje po ashtu po ta fatin me taku edhe shumë shqiptarët e cilet jetojnë atje dhe disa për tyre janë të asimilum, po që dinin që janë me originë shqiptare, sepse si që djetë Bursa... Si është reagimi i tyre kur kuptonin që ti e shqiptar nga Kosova? Po... konsideronin si jemi vlezër në përgjësi, me gjithë se ishin të asimilum komplet. Nuk flesin Shqipë. Nuk flesin Shqipë, po. Dhe që thone që gjyshi jem ka qenë Shqiptar ose gjyshi ose kështu. Botrend, një përvojë jo pak e rëndësishme është edhe përvojëja juaj në Izrael. Po.
Si erdhe deri te ideja për të marrë pjesë, si e realizuat vizitën tuaj atje, pjesëmarrjen tuaj atje? Po çdo herë kur sa më shumë që merrja pjesë në aktivitete të ndryshme, dëshira për të vizituar këtë botën rritet vazhdimisht edhe sot. Edhe një prej rasteve ishte edhe simpoziumi i skulpturës në Izrael, në Malot Tarshiha. Malot dhe Tarshiha janë dy qyteza të cilat janë bashku për të kriju një qytet, edhe kanë kriju një tradit të organizimit në simpoziumit, dhe ishte edicioni 27, nësa mbaj men. Atje, Izraeli po ashtu është një vend shumë i veçantë, me ligjet edhe regullat strikte që i ka dhe pozicionin që i ka geopolitik. Po ashtu kam ato procedurat e fillimit, marrjes vizës në ambasadën Beogradë, kështu, po gjithçka është e mundshme. Me ftesën e organizatorëve, jo, me ftesën e organizatorëve, ato procedurat e zakonshme, edhe, por nëse shkon në Izrael, qysh në fillim përballesh me kontrole të rrepta, me peripecit ndryshme derisa të futesh atje. Ashtë po ashtu, kur futesh në Izrael, ndjen një tension, është një ndjenjë e veçantë, po, sepse jeni në një vend i cili geopolitikisht është kogja i tensionum. Jenë tensionet përhershme ato. Pastaj ju aty morët pjesë në simpozium. Qëfar mund të da thëni për përvojën tuaj si pjesë marrës i simpozium? Po, atje kam taku disa kolegë artistë shumë të mirë, me të cilët kemi kontaktet vazhdushme, edhe takimi me artistë ndryshëm në për simpozium, të mundësën ti me pa edhe me kuptu jetën e skulptarëve i kolegëve tu në për gjitha vendet e botës. Kështu që përmes këtyne, unë kam kuptu shumë qartë pozicionin tem në komunitetin e skulptarëve të botës, po edhe ma hëllësisht në, sidomos në vendin tem, edhe rëndësin që unë me qëndru në Kosovë edhe me vepru, sepse është e mundshme në gjdo moment përmes, si që thash më herët, rrjeteve sociale dhe internetit, ti me pas komunikim me tregun botëror. Një përvojë shumë interesante e juaja si artist, si skulptor, është pjesëmarrja juaj në ekspozitën në Kinë. Kisha dasht fillimisht me na tregu prej momentit kur jeni pajis me vizë, e për gjitha peripecit që ju kanë shoqëru, sepse keni pas sfidat jashtëzakonshme gjatë kësaj pjesëmarrje. Po ka qenë një përvojë shumë interesante. Gjatë kësaj periudhës ku unë aktivisht provoja në konkurse ndërkombëtare, sidomos për simpoziume, për ekspozita ndryshme, syrin ja kisha vë sidomos Kinës, sepse Kina në periudhën para pandemis, si që dinë gjithë, është një vend i cili është duke bo një boom ekonomik dhe duke ndiku në ekonominë globale për shkak të mënyrës se si është qasë tregut dhe mënyrës që është zhvillu në këto vitet e fundit, është një të mënyrë është duke bo investimet jashtëzakonshme në artë. Në vazhdim e këtyre investimeve, ata janë duke kriju muze të hapur të skulpturës, duke thirrur skulptor eminent nga bota, duke ble veprat e tyre, duke kriju muze të hapur të artit bashkohor, të cilët krahasohen edhe me muzejt më të njohur të vendeve ndryshme të botës. Në këtë mënyrë, Kina si një vend i madh ka një numër të madh të organizatave që mirën me skulpturën që trajtojnë veçanërisht, dhe të gjitha këto organizata janë në nëmbrellën e Institutit Kinez të Skulpturës, që është institucioni më i lartë në Kinë i skulpturës. Dhe ndërkohë gjatë hulumtjeve unë e pash një konkurs që organizoi nga Instituti Kinez i Skulpturës dhe vendosa që dhonë të konkuroj. Dhe po ta fatin që në një konkurencë të jashtëzakonshme ndërkombëtare, edhe unë u përzgjedha që të jem pjesë një ekspozite e cila organizohej
në kuadër të krijimit të parkut të skulpturës Njeriu dhe Natyra në Zhengzhou të Kinës. Atje ishin përzgjedhë 50 artistë nga vendet ndryshme të botës. Shumica ishin nga Kina, por 9 artistë tjerë ishin nga vendet ndryshme dhe unë nga Kosova. Në mesin atyre 9 artistëve të tjerë. Ndërkombëtar, po. Rruga drejt Kinës ka qenë një përvojë e veçantë. Sfide jashtëzakonshme. Sfide jashtëzakonshme, se siç dihet Kina nuk e njeh Kosovën. Dhe fillimisht pajisja me vizë për shku në Kinë ishte kogja e komplikuar, sepse në Prishtinë ekziston një zyre ndërlidhëse ambasadës Beogradit të Kinës në Beograd, në cilën ti duhet me apliku për më pajis me vizë për të udhëtu drejt Kinës, dhe kjo zyre ishte mbyllë në atë kohë. Dhe nuk dihej sepse nuk kishe mundësi as shumë me komunikimi po se kur do të hapet. Dhe ofrohej data e pjesëmarrjes në ekspozitë atje dhe normal isha shumë i stresuar sepse nuk kisha ku ta aplikoj. Dhe gjithçka ndodhi në momentet e fundit, u pajisa me vizë edhe pse unë isha i obliguar që të shkoj dy herë në Kinë sepse unë veç paraprakisht kisha dërguar projektin e përzgjedhur përmes postës i cili realizoi dimensionet mëdha atje dhe unë duhet të shkoja ta inspektoj dhe ta përcjell punën gjatë realizimit, por nuk e kisha këtë mundësi sepse nuk kisha vizë dy hyrëshe në Kinë. I njoftova organizator dhe ata më thanë që mund të vish vetëm në inaugurimin e punës. Kur unisa, unë jam nisë faktikisht nga Turqia për Kinë. Në të kohë keni qenë në Izmir dhe realizu një projekt tjetër. Në të njëtë në kohë isha pjesë dhe simpozionit kulturës në Izmir dhe kërkova nga organizatorët, i spjegova situatën që unë jam iftuar kështu në një ekspozit që është shumë rëndësishme dhe unë duhet ose ta anulloj Izmirin ose Kinën. Dhe për mu ishte pjesëmarrja në Kinë shumë më e rëndësishme. Organizatorët, duke e njoftë përvojën dhe punën time, më dhanë leje dhe e lash në gjysë në simpoziumin në Izmir dhe udhëtova drejt Kinës për të kthy prapë dhe ta vazhdu në Izmir. Drejt Kinës unë isha i vetëm edhe me shumë me dyshje, sepse e dija që do të shkoj në një vend për cilin nuk isha shumë informacion, e dija që atje nuk do të kem shumë mundësi të kem qasje të komunikoj me familjen ose me dika, sepse atje ekziston një tjetër rrjet interneti, nuk ki mundësi me komuniku përmes Viber, WhatsApp, Facebook, ose është, po janë të cenzuruar. Me gjitha të me krejt këtu në Nisa, edhe ishte përvoj shumë e veçantë, problemet e vazhdushme në për aeroporte. Ekspozita në Kinë ka qenë karakterit konkurus. Po. Dhe ju keni marrë një çmim atje, cilin çmim keni marrë? Po, përveç që fitova të drejtën e pjesëmarrjes, unë e mora edhe çmimin ekselencës, atje u vlerësova nga juria. Atje u prita shumë mirë nga organizatorë dhe në një moment paraprakisht më patë njoftu që do të kem probleme sepse çmimi shoqërohej me një pagesë. Dhe duke ditë që unë isha nga Kosova, unë dërgova dokumentacionet e mia dhe ata thanë që do të ketë probleme sepse nuk i pranën sistemi këto. Edhe një sfidë brenda sfidës. Edhe një sfidë brenda sfidës. Dhe kur shkova atje, drejtori general i Institutit Kinez Kulturës më ftoi dhe më përgëzoi për projektin dhe tha që unë i kam porositë sepse kemi kuptu që do të kemi disa probleme rrëth ndarjes e shmimit, po tha që i kam përësit që të bojnë gjithë qka që ti të ndihesh i barabart me kolegët artistë të tjerë. Dhe me të shku atje, unë ishte një ekip e cila është marrë me qashtjen time, dhe për një javë sa kam qëndru atje, kemi vrapu në për banka për ta gjithë mënyrën dhe modalitetin që unë ta marrë shpërblimin. Ishte një periudhë shumë e tensionuar, sepse nuk dija që a dhe ndodhë.
Megjithatë, ishte një ekip i cili punonte vazhdimisht ta gjente mënyrën, sepse siç dihet Kina nuk e njeh Kosovën dhe pasaporta e Kosovës nuk vlen. Dhe çmimi ishte nga institucioni kinez, nuk ishte ndonjë OSR, po dhe shpërblimin të holla duhet bëhej përmes një transferi bankar. Kështu që në momentin që pasaporta nuk njihet, banka nuk e një adresën tënde dhe nuk mund ta kryej atë shërbim. Transaksionin bankar. Transaksion dhe po ashtu, duke qenë se ishte një pagesë nga një institucion shtetëror, ai nuk mund të bëhej në cash. Dhe tash u desh që të gjinde një modalitet se si mënyrë ligjore të bëhet e mundur që pagesa të realizohet dhe cash. Si u bë kjo? Bë përmes ndonjë OSJ? Me ndihmën e një menaxheri të parkut të skulpturës atje në Zhengzhou, ai mori përsipër personalisht që ta marrë përgjegjësinë, por në çdo moment duke u pajis me dokumente, me foto që është duke e bën një shërbim për ta plasuar çmimin te ju. Dhe pastaj problemi i dytë ishte sepse edhe shuma në cash ishte limituar dalja nga Kina me një shumë të mjetër, si që është me gjitha vendet tjera në botës, dhe Instituti Kinezis Kulturës si një institucion serioz nuk guxante që ta lejonte që unë të dal nga Kina me këtë shumë mjetër, sepse përgjegjësia ishte e tyre. Dhe prapë ishte një sfidë se si ti nxjerr këto të holla. Po e gjetëm pastaj një mënyrë ku një pjesë dhash një miku që ishte aty nga Belgjika, një pjesë mora vetë, një pjesë përmes një prapë menaxheri të Institutit Kinez të Parkut të Skulpturës në Zhengzhou, i cili transferoi përmes manigramit të një mik imi në Turqi një pjesë, dhe kështu ishte një periudhë shumë stresuese, dhe në momente kur ata bllokoheshin me procedurat dhe ishin të tensionuar, unë e buzqeshja, se unë e shisha që ata janë duke bo maksimumin që ta gjenë zgjidhjen për mu dhe kjo mjafton të mu. Edhe nëse nuk gjinë dhe i zgjidhja, unë e shisha në rëndësi që përpjekja e tyre që ti të ndihesh i barabartë. Kjo buzqeshja ime ndikon të shumë pozitivisht dhe në momente thonin qysh ka mundësi që në kretë këtë situatë ti prap je i buzqeshe, dhe po na jep energji dhe na me vazhdu me u bo, me u marrë me qashtjen tale. Me gjithë ata ishte një periudhë për mu, një eksperiencë jashtëzakonshme në një vend krejt të largët ku nuk kisha mundësi kontakti me Kosovën dhe me gjithë ata Instituti Kinezis Kulturës boni të mundur që unë të marrë shpërblimin dhe po ashtu pjesa inaugurimit ishte një pjesë shumë e rëndësishme ku respektohej maksimum autorësia edhe po ashtu parku i skulpturës në Zhengzhou është një park i mahnitshëm me një sipërfaqe shumë të madhe dhe edhe pse unë fillimisht shkova atje si skulptor nga Kosova, në momentin e inaugurimit skulptura ime është prezantu dhe sot atje shkruan që i Butrin Morina nga Shqipëria, Albania, sepse zyrtarisht nuk lejohej, nuk njihej Kosova si adresë, si shtet. Dhe duhej pa tjetër një adresë. Po. Dhe ishte knaqësi për mu, po ashtu, sepse është hera dytë që unë një farë mënyrë përfaqësoj Shqipërinë, sepse edhe në Iran, po ashtu, në momentin e përfaqësimit zyrtar, është dashur që unë të prezantoj në emër të Shqipërisë. Dhe zakonisht në CV-n time, të shtetësia kosovar e fus në klapa Albanian, që e baj me dije që jam me origjinë shqiptare. Pastaj ju merrni pjesë në një simpozium kësaj radhe në Arabinë Saudite. Si ka qenë si përvojë për ju? Po, edhe pjesëmarrja në Arabinë Saudite është një ngjarje e veçantë. Atje kam qenë i ftuar nga organizatori Ali Jabbar, një skulptor dhe organizator i simpoziumeve të rëndësishme ndërkombëtare. Kemi marrë pjesë 20 skulptor nga vendet ndryshme të botës. Ishim të ftuar në qytetin e Gjedas, është një qytet antik
shumë i rëndësishëm në përgjithsinë Arabinë Saudite, sepse qysh herët kishte një port i cili kishte kriju këti veni një pozicion strategjik në pothuaj se gjithë Arabinë Saudite dhe në vendet për rreth. Dhe ky qytet ishte ndërtuar në materiale lokale, quhej një coral stone, i cili kishë shërby për ndërtimin komplet qytetit dhe sot ka marrë UNESCO në mbrojtje dhe krejt qyteti ishte në renovim. Edhe simpoziumi i skulpturës që është organizu ishte pjesë e këti projektit të renovimit dhe shëndrimit të gjedas pjesës vjetër qytetit në mbrojtjen e UNESCO-s. Dhe projektet realizuara janë vendosë në hapsirat e kësaj pjesës vjetër të qytetit të Gjedas. Dhëtë një skulpturë e juja gjendet edhe aty? Po, qytetit Gjedas gjendet vetëm 20 minuta largë Mekës. Butrin, kisha dashtë që të flasim më gjatë, po më intrigon të di se në sa vendet botës shiten skulpturat e Butrin të Mërinës? Janë mbi 10 shtete, nëse i marrëm kështu si shtete të botës ku gjenden projektet e mija. Dhe po ashtu jam i certifikuar nga një shoqat e simpoziumeve të skulpturës, shoqat ndërkombëtare, e cila certifikon skulptorët në bazë të vendosjes veprave të tyre në shtetet ndryshme të botës. Dhe unë jam i certifikuar si skulptor ndërkombëtar përmes kësaj shoqate. Dihet që për të marrë me skulpturë, duhet të jesh detajist, po mbi të gjitha i durueshëm. Nga kush e ka trashëgu durimin Butrinti? Që ti jesh skulptor është e rëndësishme durimi, sepse puna në skulpturë nuk është punë e lehtë. Është një punë e cila donë shumë angazhim edhe disiplinë. Dhe krejt këtë durim edhe këtë disiplinë punë e kam trashëgu nga gjyshi, i cili po ashtu ka qenë mjeshtër i njohur një gurit në Kosovë. Ka qenë një person i cili nuk është ndalë asnjëherë duke punu, po edhe nuk është që i ka dhënë zërë shumë, askush nuk i ka pa të lodhën. Dhe këtë elemente kam trashëgu edhe unë si një piti. Por që mjeshtrinë e gjyshit unë e kam avancu në një nivel tjetër. Po atë shprehin e punës besoj që e kam trashegu nga gjyshi, Shabani. Butrint, kemi full për shumë projekte, shumë pjesëmarrje në arenën ndërkombëtare. Shkurtimisht, a do të mund të na tregoje se cilat janë projektet tua të realizuara në arenën vendore? Dhe kur them vendore, nën kuptoj Shqipërinë dhe Kosovën, me që ju e përfaqëseni Shqipërinë edhe ashtu në arenën ndërkombëtare. Po. Një projekt që është realizu në 2017 në për bankën Kredinc në qytetin e Lezhës, është një prej projekteve ma të rëndësishme në Shqipëri që është i vendosur në qytetin e Lezhës, në një pjesë shumë të rëndësishme pranë monumentit të pavarësisë në Lezhë. Po ashtu, pastaj në qytetin e Pejës, pa ta bo një projekt të cilin dërgova në Ministrinë e Kulturës në Kosovë dhe Ministria më patë për krah, është një skulpturë për diasporën. Dedikuar diasporës? Që i dedikuar diasporës, dhe është vendosë në Pej, pranë teatrit i Strev Begulli. Ky projekt është i dedikuar diasporës, si që thamë, dhe është aty paraqitet një bletë e cila vendosë nektarin dhe kryonë në ato hojet që vendosë nektarin për të kryu mjaltin, sepse unë e konsideraj që diaspora është e krahasoj me bletën punëtore. Ka ndalë nga Kosova gjithandej në për Evropë, kanë bo pasuri dhe vazhdimisht vinë dhe sjellin në formë të investime në Kosovë, njëtë si kur bleta që mbledhë nektarin dhe sjellin koshere. Ky ka qenë paka shumë tema dhe ideja ime që të baj diçka për diasporën. Po ashtu, këtë vit në Prishtinë është inauguru një projekt i cili dedikohet
kontributit të profesionistëve shëndetësor, të cilin e kam ideuar. Dhe ky është projekti më i madh dhe është monumenti përballë në hyrjet e qendrës po klinike universitare të Kosovës. Është projekti më i madh i realizuar nga unë në Kosovë. Po ashtu në qershor isha në Shqipëri i ftuar në simpoziumin e skulpturës në Kurç. Dhe një projekt imi tash është te Parku Rinia në Muzeun e Hapur të Skulpturës që është kriju nga ky simpozium ku gjenden vepra 60 vepra të skulptorëve të ndryshëm të botës. Botrent, jemi ka fundi emisionit. Kënaqo njëhet për vlerësimin e për formatin, për vlerësimin e liderëve politik, po kësaj radhën nuk do të kërkoj nga ju se të bëni vlerësim liderëve politikë, sepse nuk përkën me natyrën tuaj të artistit. Unë kam përzidh tre artistë, jo rasisht, i kam përzidh ata tre, për faktin se ata promovojnë një vlerë të veçantë të artit, skulpturës në përgjithësi. Mm-hmm. Dhe të kërkoja vlerësimin shkurtimisht, për se cilin më nga një fjalit shkurt, fillimisht kisha fillu me Genti Tavanxhiu, cili është vlerësimi juaj për të? Po, Genti, fillimisht, unë i konsideroj si profesorin tim, sepse në fillimet e mia, unë, kur nisa me pas qasje në internet, kërkoja shumë për skulptor shqiptar. Dhe një prej skulptorve që unë e hasja gjithkon ishte Genti Tavanxhiu. Dhe qysh në fillim të studimeve, unë i kam përcjell vazhdimisht veprimtarin, krijimtarin e ti, dhe një farë mënyrë ka qenë udhërrëfys në rrugën time, sidomos drejt simpoziumit ndërkombëtar të skulpturës. Genti është një skulptor nga Shkodra, i cili i ri ka dalë në Itali dhe është marrë aktivisht me skulpturë. Dhe vazhdimisht ka përfaqësuar Shqipërinë në mënyrë të denjë në arenën ndërkombëtare. Veprat e tij po ashtu ndodhen në shumë vende të botës. Krijimtaria e tij është mjaft e pasur, sidomos vitet e fundit është shumë aktiv në arenën edhe vendore edhe ndërkombëtare dhe unë e konsideroj si një prej skulptorëve më të rëndësishëm bashkohor të trojeve shqiptare, i cili është duke dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm edhe në promovimin e kulturës shqiptare nëpër botë. Një tjetër artist është Daniel Arsham. Po, Daniel Arsham është një skulptor botëror i cili është nga Amerika. Është një artist bashkohor i cili për mu është shumë i veçantë në arenën ndërkombëtare, sepse krijimtaria e tij është shumë e veçantë. Arsham është prej gjeneratës skulptorëve aktual, i cili është duke bërë një punë të jashtëzakonshme dhe sipas meje Arsham dhe shumë artistë tjerë do të mbesin në historinë e artit botëror dhe kjo periudhë do të emërohet po si periudha e tyre, sepse janë duke shfrytzuar në maksimum potencialin industrial dhe teknologjik që ofron koha jonë sot për të kriju vepra të jashtëzakonshme. Arsham në krijimtarinë e tij thotë që çdo gjë që ne e përdorim në jetën e përditshme, duke filluar prej orendive, prej shtëpisë, prej telefonit, dëgjuesve, gjithçka është një materie e cila në kalumen ka qenë fosilizuar, ka qenë i është nënshtru procese ndryshme geologjike, është kristalizu, fosilizu, edhe një moment njeriu e ka marrë, ka tjetërsu, e ka bënë të përdorshëm për nevojat tona. Po që këtë materie, cilën ne kemi tjetërsu, e konsiderojmë si një arkeologji e të ardhmes, sepse në një të ardhme të largët prapë kjo formë, për shembull telefoni, do të mbetet në tokë, do të fosilizohet, dhe dikush do ta gërmoj, do ta zbuloj dhe për të ndoshta do të jetë e pa kuptueshme se çfarë shërbimi ka pas, siç bëhen sot shumë zbulime për të cilat nuk dihet çka kanë shërbyer në të kalumen.
Edhe krejt krijimtaria e tij shoqërohet me kristale, me fosile. Ai realizon veprat artistëve botëror si Davidin e Michelangelos, Mojsiun, vepra të ndryshme, të cilat i realizon në bronzën materiale ndryshme, duke i kriju në pjesë ndryshme fosile dhe duke e lidh me atë konceptin, idenë e ti. Dhe kjo e banë shumë të veçantë, sepse po ashtu është duke shfrytzu mundësit promovimin industrinë dhe teknologjinë sotme, duke kriju brenda një viti një numër të jashtëzakonshëm të vepra artistike që ka më parë s'ka qenë e mundur. Edhe artisti i fundit është Emre Jusufi. Emre, po ashtu Emre është një skulptor i cili edhe unë prapë edhe Emren e konsideroj si një prej figurave që do të mbesin në histori dhe do ta shënojë një periudhë të re të veçanërisht për skulpturën. Emre po ashtu përdor teknologjinë dhe mundësitë e sotme të realizimit të veprave artistike. Ai është fokusu te figura mitologjike e Herkulit, të cilin e realizon përmes softvereve tridimensionale, në materiale të ndryshme, në dimensione të ndryshme, dhe figurën e Herkulit e përdor për të trajtuar tema të ndryshme, duke shpreh reagimet, shqetësimet e tij përmes figurës, mesazhet e ndryshme përmes figurës së Herkulit. Por interesant është sepse përdorimi i teknologjisë dhe i softvereve 3D dhe i materialeve të cilët i mundson koha sotme, i mundson që brenda një viti të realizojë po ashtu numër të jashtëzakonshëm të veprave. Nëse e krahasojmë, nëse Michelangelo ka bën 4 vjet në krijimin e një vepre, për shembull Davidin, sot Emre edhe Arsham edhe skulptor të ngjashëm realizojnë brenda një viti sa këtë karriera e Michelangelos, por këtë ja mundëson teknologjia edhe mjetet e kushtet e sotme të punës. Butrin, të falenderit shumë që në pranuat në Konak dhe për bisedin të jetë këndshme e interesante për ne dhe për publikun. Faleminderit dhe juve që ishit në Konakun tim. Sukses dhe juve në emision. Faleminderit shumë. Miqtë e televizionit Dugazini dhe gazetes InFocus, ky ishte Konaku për sonte. Ndërkohë, u rikujtoj se të gjitha emisionet e Konakut mund t'i ndiqni në televizionin Dugazini dhe të gjitha platformat online të gazetes InFocus. Deri të premte në ardhshme me mysafirin e radhës, mirëmbeçi.